Vrasjet në Shqipëri, ku shumë kush menton, kur do të vi radha ime, nga Alon Ardhejsi. Në Vareza hapen gropa çdo ditë, mbulohen çdo ditë, dhe kjo nuk është vetëm një ritual, jeta është e shtrenjtë. Por në Shqipëri ka kosto të lirë, mund të vdesësh në gjithë farë mënyrash, vritesh me armëzjarri dhe të aksidentohesh në trafik për arsye nga më banalet. E megjithse duket sikur çirremi e përtasim për të drejtat tona, kjo ndodh vetëm në mënyrë virtuale, sepse në fakt pa kujt i bën përshtypje vdekja nga vrasjet në Shqipëri. Reagimi është zero, le të themi që është minimalist nëse nuk duam të tregojmë tërësisht mendjen e amortizuara. Shoqëria jonë po degeneron çdo ditë nga pak. Shoqëria jonë gjithmonë më shumë po i trashet lëkurat dhe ndjeshmëria vjen e zbehet. Shoqëria jonë zhvishet në vazhdimsi nga elementi i saj përbërës, njeriu. Sepse të gjithë janë në kërkim të rrugëve të reja dhe largohen nga përthama. Dhe me këto ritme do të vijë një kohë kur ajo do të jetë krejtësh përbërë. Të dhënat e fundit flasin se gjatë një javë të muajit mars 2023, në Shqipëri janë regjistruar 9 vdekje dhe 18 plagosje. Një tjetër e dhënë ishte që brenda 3 ditve, pra 72 orëve, kishin ardhur 6 vdekje jo natyrale, që do të thotë të vrarë me armë zjarri dhe të aksidentuar në trafik makinash. Tale më njanë, sentencën tani më të pajatosur që ky është një bilanc luftese, dhe në luft ka ditë qetësie ku nuk vritet askush. Trishtimi i madh vjen kur në Shqipëri vrasja nuk përbën një lajm. Ajo vërtet hap një edicion informativ për nga rëndësia, por nuk është vetëm ky element që një lajm të vërtet ta kthej në një ngjarje reference. Nuk ka reagim. Jeta vazhdon normalisht, si të mos kishte ndodhur asgjë. Shumica janë të fiksuar të shohin spektakle ku flitet për thashetheme dhe zënka dashnorësh të sapo njohur, apo ku motrat dhe vëllezrit sharrosen e hedhin vrerën ndaj njëri tjetrit për një metër katror trual që nuk ua kishte ndarë dot babai në të gjallë të tij. Të tjerët janë të fiksuar tek makineria e prodhimit të parave dhe për ta nuk ka vlerë asnjë jetë njerëzore. Ata duan vetëm të fitojnë dhe të stivosin parat në një bank të nivelit të dytë dhe se çfarë bëhet në shoqërinë, shumë as u intereson. Madje as që e duan një kryengritje me motive sociale, se kjo u prish ritmin e fitimit. Mirpo zullumi është trashur shumë. Vrasjet janë bërë të shpeshta, aksidentet edhe më të shpeshta. Dhe me gjithë këtë intensitet, të gjithë duhet të mendojmë se një ditë do të na vi rradha. Ajo që deri dje e shihnim nëpër filma, sot e kemi në mesin tonë. Nëse deri dje oktapodin e duke një film i largët që vetëm gujonte shqiptarët në shtëpi për të ndjekur katanin, oktapodin sot e kemi në mesin tonë. Dhe njerëzit ngujohen nga pasiguria. Të pish një kafe në një lokal, je i pasigurt, sepse jeta ka treguar që mund të biesh prej breshërisë së kallashnikovit, edhe pse nuk je ti shënjestra. Por vdekja jote cilësohet si dëm kolateral, sepse shënjestra e ka çmimin shumë të madh se të rjeta jote, bashkë me pasurinë e patundshme që mund të kesh. E megjithatë, vazhdojmë të heshtim e pa një reagim masiv kundër krimit, kundër sistemit të gjërave, funksionimit të tyre, reagim popullor për jetën tona, reagim që të ketë si qëllim vënien me shpatulla pas murit të aksionit policor, të prokurorisë, të drejtësisë. Asnjë vrasje nuk është kthyer në një model të protestës qytetare, e heshtur e pazë, por po aq vrastare. Kjo do të thotë që shoqëria jonë është krejt individualiste dhe nuk arrin të bëhet blok as ndaj së keqes. Dhe keqja do të hip sipër. Ne si Shqipëri, për gjithçka renditemi nga fundi, kur vjen fjala për prodhim të brendshëm bruto, rritje ekonomike apo për nga rroga e pensione. Por sipas një raporti të Eurostat publikuar në shtator 2020, Shqipëria renditej nga kreu i klasifikimit dhe ishte e treta në Evropë për nivelin më të lartë të viktimave nga vrasjet në raport me popullsinë. Ne kalonte vetëm Letonia dhe Lituania. Ja pra që pas kemi dhe një statistikë simbol ku shkojmë në krye të klasifikimit dhe marrim medaljen e bronzit. A nuk është kjo të vëshkujën? Asnjëri prej nesh nuk është i imunizuar nga vdekja aksidentale dhe krejt banale, sepse mund të jesh duke udhëtuar në autobusin urban të linjës për të kthyer në shtëpi, dhe autobusi që mund të marrë supergjiro të merret vërtit tutje duke marrë përpara edhe një 10 makina të tjera, të zotët e të cilave janë në kursinë e duhur, në punën e tyre, pa ngasmuar njëri. Të hash një drek diku apo një darkë diku tjetër, të ulesh për një birë ambëlsirë e gjithmonë i rrezikuar. Sepse specialistët që dalin nëpër televizor thonë me të madhe që shumë prej lokaleve janë në pronësi të njerëzve me rekorde kriminale. Kjo do të thotë që armiqtë e tij janë gjatë gjithë kohës me veshët ngrehur dhe kur ky pronar shfaqet një ditë tek dera e lokalit të vet, askush nuk pyet se sa do të jetë dëmi. Mjafton që hakmarrja të vihet në vend. Në Shqipëri jeta ka nisur të ketë gjithmonë më pak vlerë. Shumë të përvlerë merr puna e varmisit, e marangozit që punon arkivolet dhe agjencisë funerale, madje edhe restorantit ku hahet darka e përmorçme. Sepse jeta jota në fakt ka shkuar për dhjam qeni. Njerëzit ikin, marrin arratin për një botë tjetër, qoftë edhe për këtë shkak. Nuk u duan ca të ardhura më shumë, por dhe pak qetësi e siguri më shumë. Jemi kthyer në një shesh lufte. Nuk ka nevojë të ndodh me se zbën një luftë frontale me ushtar të armatosur e helmeta në kokë. Ne gjatë gjithë kohës jemi në luftë.
vazhdimisht mbledhin viktima, vazhdimisht shtojmë emra dhe kryqe varresh në statistika. Pasiguria e bën gjithkënd që sangrihet në mëngjes të lutet për një ditë të mbar, sepse çdo e papritur të ndodh sapo hedh këmbën jashtë derës së shtëpisë.